Pash, mendoj që është mirë që të gjejmë një person të ngjashëm me veten. Pra, një person të ngjashëm në moshë, të jemi pak a shumë në moshat të ngjashme, me arsimin e ngjashëm. Për origjin këtu nuk na vlen neve se jemi prej qyteteve të ndryshme, po prap jemi shqiptare dhe jemi prej të njëjtit vend. Pra, është mirë që njeriu në momentin që zgjedh një partner gjithë dikë që është i ngjashëm edhe ka të njëjtat pasione, të njëjtat ambicie, te ne ndikon shumë dhe besimi i njëjtë na ndihmon. Dikush ka pasion dhe ndihmon pasionin që ndjek në jetë. Po te ne për shembull her pas here ku kemi një konflikt, le ta themi, na ndihmon besimi që gjejmë atë emrusin e përbashkët, pra cila është ajo çështje që unë mendoj ndryshe apo Abdullah mendon ndryshe dhe shikojmë se si është një dispozit që neve na e jep një përgjigje përfundimtare. Mendoj që njeriu duhet gjejë një partner që kur ta shohë ose kur ta ketë në krah të ndihet i përmbushur, të ndihet i lumtur, edhe të shikojë që plotson atë pjesën. Martesa është plotësim, është gjysma jote, pra partneri jote është gjysma jote. Njëriu duhet ta mendoj si kur është bashkë me bashortin apo bashorten, duhet ta mendoj vetët si një pjesë plot. Pra, jemi në kërkimin e një gjysmës tonë dhe momenti që gjehet duhet me e mirëmbajt këtë martesë, me mirëmbajt këtë lidhje në formën më të mirë. Që të funksionoj, mendoj që është mirë që të jemi të ngjashëm, jo totalisht kundërt. Ka sigurisht raste që janë totalisht kundërt dhe funksionojnë, por janë më të vështira për të menaxhuar. Neve kemi pas fatin që ngjasojmë shumë edhe njerëzit që na njohin e dinë që ngjasojmë shumë, kemi mendime të njëjta, pra personat që na njohin e mendojnë që ne përsërisim njëri tjetrin, aq shumë kemi mësuar për njëri tjetrin. Unë mësoj për Abdullahun shumë edhe mundohem gjithashtu dhe perspektivën time t'ja transmetoj ti. Kjo na bën që të jemi bashkëpunues me njëri tjetrin. Momentin që çifti bashkëpunon me njëri tjetrin, çifti ndan pasionet bashkë, çifti ndan dëshirat bashkë, mendoj që kjo i lidh çiftin. Në momentin që çdo person, qoftë burri dhe gruaja, vendosin në mënyrë individuale, kanë një jetë individuale, pa komunikuar me njëri tjetrin, ajo e kthen një egoizëm individual dhe mendoj që hera vonë ajo lidhje do kriset mes tyre.